Tyrbja e Çikave është një vend, por mund thuhet se është edhe një tregim, që rrëfen për 6 çika, 6 motra, të cilat kanë vdekur duke luftuar me ushtarët austro-hungarez, varresat e cilave janë shëndruar në Tyrbe para më shumë se 400 vjetëve. Dhe pikërisht për këtë çështje sot po diskutohet çdo herë më tepër, e ne konkretisht do të flasim për një ngjarje që zë vend sonte në Prishtinë, e që pikërisht këtë ka temë, Tyrben e Çikave. Do të shfaqet një video, do të ketë prezantim të hulumtimit dhe debat, diskutim, që do të bëhet nga organizuar nga Trashëgimia Kulturore pa Kufi në Kosovë, si dhe OEQ 17. Për këtë ngjarje, por edhe për vetë temën, unë kam ftuar në studio Lola Sylën, që është artiste, dhe sonte merr pjesë në ngjarje, do të na jep më tepër detaje. Po kështu edhe hulumtuesin e këtij projekti, Donjet Muratin. Mirëserdhëm. Faleminderit. Çfarë do doja të flasim për ngjarjen sonte, se pak a shumë në fjalë të shkurta besoj që shikuesit kanë kuptuar se për çfarë është fjala. Çfarë do të ketë konkretisht? Do të ketë prezantim një video për Tyrbën e Çikave dhe diskutim. Cila do të mund të Do me thonë, sot kemi me shfaq vidjen për Tyrbën e që dregon historinë e Tyrbës Çikat. Mrapa kemi me pas një bashkëbisedim unë dhe Donjeta, me tregu krejt hulumtimin që kemi bo gjatë këtyre muajve, qka kemi gjithë, ku kemi fillu, qka ka qene interesi dhe hulumtimi primarë dhe qush ka vazhdu për mitologjisë, pe interesimit mitologjisë dhe demonologjisë shqiptare deri te gjetja për Tyrbën e Çikave. Tyrbja e Çikave është një video që është inspiru për tregimit të 6 çikave që është përmende dhe ju. Për 6 çika cilat kanë luftu me ushtarë, austro-hungarez edhe me ujtë vëkt, disa jonë sakrifiku edhe disa prej tyne thua se kanë luftu me ushtarë derin vdekje. Më ka tërhik si histori përshkak se unë jam dhe pi grupit Hevit edhe krejt ajo që ka ne jemi të interesume dhe që ka bojnë kapu kus... A dhe ju bëni një farloj luftet çikave? Është një luftë jona që për fuqizimin e gruas edhe barazi gjinore edhe më ka tërhik për këtë arsye historia e çikave dhe më ka dukë shumë interesant me gjithë një tyrbe që fletë për grasë zakonisht deri tani që akon dëgju kanë qenë më shumë tyrbe të burave, emra të burave dhe më ka tërhik emri sidomos që është tyrbe e çikave dhe më rapa historia ka qenë edhe më interesant. Po ashtu dhe gjithjet që kemi fillu për shambull me Donjetën në fillim ka qenë ma shumë për mitologjinë dhe demonologjinë shqiptare, po dita e mërkur ka qenë ajo që u konë shumë interesant kur këtë qikat kanë la petkat edhe në atë dit më pas gratë në Gjakove kanë shënu si dit të zezë ose një dit që kanë do diçka e mërkura. Ma shumë njët e marte edhe mërkura në mitologjinë shqiptare që janë dit që janë të ndalume me bo për shembol në larje të petkave për arsye të ngjarjes që ka ndodhë. Po ka pas edhe përshkrimi i çikave për shembol ka qenë shumë i ngjajshëm me zonat e malit për shkak të kanë një përshkrim të jashtëzakonshëm dhe mënyra se si u shfaqen njerëzve në ëndra ose mënyra se si përshkruhet bukuria e tyne ku edhe në disa histori të ndryshme thonjë se thuhet se çikat edhe i kanë marrë dhe në burg ushtarët austro-hungarez, po bukuria e tyne, oficerët jenë kanë vendosë mi vra për shkak se bukuria e tyne ka mujtë me gjallë paknacite, me gjallë problem, ndasite ku ushtarët hungarez. Dhe me thonë, krejtë këto përshkime janë kam pas në gjesh mërime këto kërkimet e pare që kemi pas për zonat e malit edhe për dite caktumet javës, që shë janë përshkru edhe për këtë arsye kemi vendos me marë Tyrbën e Çikave si të regim. Qëfar është mëtej Tyrbja Çikave nga hulumtimet tuja? Gjënë zhë ju keni qenë atje, mu të vendin në Gjakov dhe në pas mundësi të diskutoni me njerëzit që i të regojnë histori që paka shumë në i përmendi, Lola. Kështu,
Hulumtimi ka fillu si ide për me bo video, veç kësha kalu të ajo, kështu që video e ka nisë dhe hulumtimin, dhe më thonë të ideja për me bo një video rrët mitologjisë dhe demonologjisë shqiptare, ma ndë e ka s'jel një ushtrem kërkimor, kësha me qujtë, edhe si e tilë, më ndoj kemi tentu me këndërtu një kornizë teorike, e cila të regon një farë mardhanje mes mitologjisë edhe ritualeve. Nderi sa kemi mri të tyrbja, kemi identifikur vendet ndryshme, bestytnit ndryshme, po gjithmon me idem për me u fokusu në një vend, ose një sajt, ose një veprim të saktum, e cila ma ndej mundet me shpallos edhe dukuri tjera shëshrore. Kështu që qka na të regojmë për shalën këtë rast tyrbja e qikave, është një njarje që nuk dhjetë edhe sakt viti kur ka ndodhë, po është rrëth 400 vjetë dhe më parë. Kështu që qka na kemi bo gjatë hulumtimit është edhe një analizë dhe mënyrën së si flitet për vetë këtë regim, edhe mënyrën së si interpretohet, pa ndej për me mbrije dhe me analizu se në qëfar norma edhe qëfar dukuri tjera shëshrore jënë duke u shpallos për kohën tonë sëtë. Kështu që një element që kësha me përmend këtu është emrat, kemi pas shumë fështirë me i gjetë të qikave, do me thonë me identifiku si individ të caktu me një agjenci të caktu me, ka qenë shumë fështirë, zakonisht qenë paraqitë si vajzat e familjes Bejtullahu, ose përmes emrit të babas të tyre, kështu që edhe kjo edhe vetë në analizë ka pru probleme se si... Pra, për emnat nuk e dim? I dim 2, 3. Nadire, Fatime edhe... Zehra. Zehra. Të 3 tjera nuk i dim edhe nuk kemi mbri me i gjithë. Kështu që edhe kjo është një element që të regonë se mundet me ndohë një gjarë për mande edhe mënyra se si interpretohet i ka... nga të rëgën shumë për kohën tonë sëtë. Ma ndej, qka tjetër është me rëndësi edhe prej këti kërkime që kemi bo dhe krejt procesit qka del, është edhe, më ndoj, është edhe fakti që ki mardhanja mes ritualeve sëtë edhe një miti, përshka këse miti është një njërë, është shpjegimi një njërës që ka ndodhë. Mamati, edhe tash edhe sot mundemi me paramendu që në qëfar do forme që jemi të vepru mundet edhe me u pa si mitologi mas një kohet sa këtume. Pa tjetër, pra qëko sa s'kemi të dhënat sigurta, mund të konsiderohet mitologi. Po, edhe tani mënyra se si jemi të interpretu është po ashtu bashkohore edhe ajo shpallos që s'ka tjetër. Kështu që edhe për posa asaj edhe mënyra se si u të regu, për neve ka qenë shumë e veçantë. Përshkak se kanë qenë qika, ma ndë e kemi kuptu që jënë edhe disa tyrbet e tjera në Kosovë, një është në Pej, e cila po është ndërtu në kujtem të një gruaje. Mirë po nuk gjindë, nuk është shumë e letë me gjithë, nuk është në për disa lista zyrtare, në disa të tjera mund të jetë, kështu që duhesh me ditë për me mujtë dhe me përku, kështu që... Tëni, do të doja që të flasim shkurtimisht, kuptohet pa dhënë detajet të holësishme se sonë të ju do të keni mundësin që t'i prezentoni ato, për këtë hulumtim në raport me ditët e sotme, paka shumë e thatë, por me në gjitha të si e lini këtë ngjarje shikuar në aspekt historik, me çështjet e sotme të barazisë gjinore, në luftën e fundit kemi gra, vajza, dëshmorët që kanë luftu, edhe duke kujtu faktin që këto 6 motra, 6 qikat kanë vdek në luft. Po, fillimisht, kur kemi shku në shtëpinë e familjes Bejtullahu, zotëri Selim Bejtullahu,
familjar, po ashtu si trashigusi familjarës, familjes Haxhibejta, dhe të regon të regimin të ku e fillu se kjo ka ndohë si kur luftë, si kur se luftën e fundit. Dhe me thonë, ka qenë luftë dhe një gjarje e një, dhe me thonë, kanë hi ushtartë dhe kanë ndohë ashtë me bo damë, që, si që pëthoni edhe ju, ka shumë, si, ka shumë laj gjarje ku gratë kanë luftu edhe janë sakrifiku në luftë, si, si në luftën para 400 vjetëve dhe si në luftën e fundit. Po është me rëndësi mu përmend këto, ma shumë për shembul në historinë shqiptare më duke se jo shpesh gratë janë pjesë e historisë dhe luftës. Për këtë arsye është shumë rëndësishme historia dhe tyrbja qikave, po historia e qikave sidomos mos jetë vetëm histori e një tyrbe edhe e besimit, po tjetë edhe histori që të regohet për luftën e tyne, që kanë bo dhe rezistencën e tyne dhe një farë heroizmit këtyre qikave që kanë bo dhe sakrifikimit të tyne gjatë përpjekjes. Për ta mbrojtë vetën, po. Atjetër. E përmendet do njetë që sot ka ritualet caktuara që kryhen të tyrbja e qikave. Mund të jepën detaje, a janë çështje për cilat mund të diskutohen? Po, mendoj ka të ndryshme, të regohet që janë rituale. Zakonisht, diçka që më kalon për shtypje është që lagja në të cilën gjindet tyrbja, të regojnë njerëzit për rreth që nuk është dëmtu gjatë luftës edhe gjithë besojnë dhe ndërlidhen me tyrbën. Po, ndërlidhen me tyrbën, besojnë që është për shkak se tyrbja i ka mbrojt. Edhe kjo është shumë specifike për shkak se edhe nëse qovë diçka met ose diçka që duket shumë e larë, minutin që e krijon një gjutë saktume, vazhdimisht e krijon edhe një realitet edhe një pushtet saktum. Edhe mendoj prit në së cilin met edhe në së cilin ritual, ma ndaj mundemi me pa një pjesë të tërsis të kulturës edhe asaj se qka është duke përfajsu komunitetin. Kështu që njona prej tyne që mu kalon shumë brisa ka qenë kjo që i mbëron tjetër flitet në për shumë artikuj që vajzat paraqite në andra të ndryshme, kanë të regu shumë njerë që janë edhe ndihën të mbrojtun, edhe që shëta Lola këm duket, që mandemi njerë kemi vrejt një paralelje mes kësaj edhe se si përshkruhen zonat e malit në për rralla dhe të regimet të tjera. Është një vazhdimësi e mitologjisë hershme shqiptare, e shini, e ndërlidhni, se ju e përmendet disa herë, por si e ndërlidhni këtë mitologjinë hershme, zanat, edhe vrejmë elemente në përshkrimet ose në mënyrën se si tregohet për tyrbën e qikave, ma ndej mund është me pa me ngre paralele edhe me tregimet të tjera. Edhe në atë mënyrë ma ndej gjatë analizës i kemi gjetë këto në gjajshmërit me zanave tyrbës, ditët e caktume, që përmendën edhe veç i vrenë edhe në mënyrën se si është duke u tregu, është duke u folë për tyrbën. Oke, sonte më tepër bëni të ditura, edhe do të prezentohet video e cila përmban, qëfar përmban? Video përmban, do më thonë, të regon historinë e qikave, po jo në mënyrën e sakë që si ka ndodhë, ma shumë jam inspiru ka ona e me përshkru ma shumë si një anë performances, për shembull darjen e petkave, edhe për mes ujit dhe andrave, tregimeve të andrave, i munu me sjell disa rituale, kisha me thonë, si loj, si vjen, do me thonë, video vjen si një loj rituali, i inspirum pej uje, larjet petkave, andrave dhe besytnive të ndryshme që kemi marë si informat. Sonde do të ketë edhe diskutim që ndërlidhet me këtë temë, apo jo? Kush mund të vi për të marë pjesë në diskutim dhe qëfar të presë nga diskutimi, qëfar tema është do të trajtojnë? Gjarja është e hapën për gjithë, kështu që kushdo që ka interes e mundet me ardhë, është në fondacionin 17. Edhe temat ka me qenë prezentimi i vetë kërkimit që i kemi kry, edhe prezentimi videos që e ka Bolola.
Unë shpresoj vërtet që sonde gjithka që shkojnë barë. Temat që keni trajtuar është shumë interesante dhe mënyra që shpjegoni po kështu është interesante. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Natësi që patë mundësi të bisedojmë.